Ministri tha se këto janar vjen vaksina edhe në Shqipëri. A do pranoni ç'ta bëni? Nëse po, pse dhe nëse jo, pse? Jam kundër. Po pse kundër? Po unë kam kaluar Covid. Po për të tjerë nuk më thjesht mendon. Është e duhur? Besoj se duhet, po siguri nuk ka. Faleminderit. Po do ta bëj. Unë jam kam punuar infermiere, kështu që do ta bëj patjetër, i besoj shumë. Je pra. Vaksinën, po? Patjetër. Jeni pra? Po. Po pse jeni pra? Po për shëndetin ton. Mendoni se është e duhur? Po mendoj se është e duhur. Nuk keni frikë. Po. Po e bëj. Jeni pra? Pra jeni. A keni besimin? Unë jam e moshuar, duhet ta bëj. Keni besimin se është e duhur? Po derisa e bëjnë doktorat, pse unë mos e bëj? Mirë, faleminderit. Ja, ja. Pse? Do mendojmë një. Pse do mendojmë një? Do mendojmë, nuk dija. Mas e keni frikë? Po kemë këtë nga vdekja. Mendojnë se nuk është e duhur? Po. Por në qofë se është kush që ta bësh? Qysh? Në qofë se është kush? Është kush? Është me detyrim. Ne, po që me detyrim ta bëj? Të dalim në shtetin. Do bëj. Jeni pra? Po. Mendojnë se është e duhur, nuk keni frikë? Të kemi frikë. Pa frikë, pare. Që dhe është? Dhe dhe është? Këllë ju e gazet, s'kemi, s'kemi të fare. Nuk jeni frikë? Jo. Sigurisht, sigurisht. Jeni pra? Të në mamë. Falemderit. Po, tani pra, kur janë të termë proje, edhe në proje jeni. Nuk keni frikë? Jo, s'kemi frikë. Falemderit. Të kemi frikë, në vaksina, s'kemi frikë. Falemderit. Do pranojmë. Nuk keni frikë? Jo, s'kemi. Po, se jo? Jeni pra? Po. Nuk keni frikë? Jo, pare. Nuk po mërdat mua. S'ka mërdat. S'kam besim. Po përse t'je besim? Për dirë se t'am bërsh krimstarët? Po qash krimstarët, krimstarët... Ta bëndë dhe edhe e para, pasaj... Unë që se është të urdër nga kreministë që t'i shumë? A e urdër t'fot në mburk. Urdër... Që është të mburk, urdër? Nuk e zbatash. Jo të... Frika bat vetën, po... Me dëshirë jo. Vaksinën, kundër Covidit, do pranosh ta bësh tani? Jo, jo, jo. Pse? Ja, tani, pse? Shumë kemi dëgjuar për këtë. Në qoftë se është detyruar ç'ta bësh? Si? Në qoftë se është detyruar nga shteti ç'ta bësh? Jemi të frikur. Çfarë nuk po dëgjojmë, kemi dëgjuar në një fikim të mëdhenj. Që kanë 18% njëri kanë vdekur. Po në qoftë se është detyruar ç'ta bësh? Aty do të mendojmë. Me detyrim. Do me dhe në kjo se unë nuk e bëjë qëfar bëhet pasaj. Se ju e keni detyrim shumë. A të nuk e di, unë e vendosë ti. Kur të vi ora që të vemi e tjeta që bëjmë, do vendosëm. Dhe bëjë e po unë ke bëjë. Po kam shprej se nuk do të atë. Po se të se po. Po se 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 të se se do kem nevoj se se e kam kaluar apo. Përndej. Po dhe bëjmë vaksinën, përderi se është e certifikuar. Për deza bëbën gjithë Europa dhe bëbën dhe në të tjera. Ka institucione që kanë certifikuar vaksinën dhe kanë provuar që kjo është. Po ka dhe njerën që kanë provuar dhe kanë pasur efekte anësore. Ta në gjithmon ka skeptik për që të dojë gjerën. Për gjithë unë i besoj shkencës edhe për deza shkencës ato që kjo është vaksina që duhet bërë dhe bëbën vaksinën. Zbesoj se ka dhe në efekte anësore ose gjerët të tjera. Po në që është pages? Vare nga qmimi. Faleminderit. Unë mendoj se nuk kam nevoj të bëj vaksinën, se të jam mosh shumë të re dhe sheko të fusë vaksinën në trup, kur nuk kam alergji ose rezishe që mund të më prejti. Po, për moshën e dytë edhe të tretë. Mendoj se është duhur? Dhe për moshën e dytë, besë se është duhur, po mosha tretë dhe të rëmish dhe të bëjnë, që të gjithë, pa për jashtu. Sepse ata preken po, ata preken më së shumti. Ndërsa ne e kalojmë shumë shpejt. Maksimum 3-4 ditë temperaturë dhe çdo gjë normalizohet.